this most unusual of fights, an idol has been born. Dempsey the Mauler. Unusual every second of it. The bell failed to sound clearly at the start. The champion was knocked down 7 times in the first round. The challenger left the ring and had to be called back. Willard lost his title while sitting in his corner. Every minute is crammed with drama, as the ring is now with yelling, excited men. Dempsey's in everyone's mind and heart. Dempsey the killer. Dempsey the champion. They'll see him in action for 8 flaming years to come. Is this your only? Sidi. Ti je qëfar do të është? Sidi, as vetë Sidi si që të bërë. Kjo, po du të bësh file dhe deri, salc molle dhe pure patate. Nuk është gati. Falë po, përse i keni shkruar në menu? Është për menu në darkës, darka del në orën 6, ora është 5. E ora të, thot 5:20. Është 20 minuta për para. Dere që vore. Për mirë, qëfar mund të nga shërbeni për të ngërë? Sanduit të gjdo loj. Prosciut me vez, vez me lard, mëlqi me vez, biftek. Shko, mua do të mbësh kotolet pule. Dhe ajo është për darkë. Pra ditë ato që porosisim ne që nga në menin e darkës. Që atë drejt shërbimi? Të shërbim prosciut me vez, vez me lard. Mirë, mirë. Mua më bë një prosciut dhe vez. Mua lart me vezë.